Mirë, e kemi nisur mbar me gjithë këto duar trokitje, shpresoj të na eci kaq mbar sepse do të kemi mjaft surpriza sot. Surpriza të cilat do t'i zbulojmë. Surpriza e parë duket se është ky polici këtu. Zotri. Është kamera jo që po shikon. Di. Po e di pra, po duhet largoheni. Çfarë bëni këtu? Erdha me ca të Burgos, po nuk e maj men sa ishin, më një, a dy. Po mirë, këtu i kërkon të Burgosurit, kemi filluar një emision. Të lutem, dilni jashtë, të vazhdojmë ne emisionin dhe kërkojnë andej të Burgosurit. Me, po... Faleminderit. Një duar trokitje për policën.